Personaliteti i Hasan Tahsinit është i pakrahasueshëm. Ishte dietar, fizikant, jurist, ideolog, erudit dhe heroi mendimit qytetar. E mbi gjitha ishte një adhetar me kontribute të shmuara në shërbim të Shqipërisë, mbetur në nësundimin dhe rësirën osmane. Ska enciklopedi turke që të mos i kushtoj qofte dhe disa rjeshta, këti kolosit arsimit, a i ka qenë doktor në jurisprudencën islame edhe me dy doktoraturat të tjera të mbrojtura në Paris në shkencat fizike dhe natyrore. Hasan Tahsini ishte simboli diturisë dhe mishërimi saj, ishte një personalitet që si shprehej vetë e kërkoj diturin ku do që ishte, prej djepit deri në varë, dhe kur nuk rështi për ta gjetur atë. Si pas Sami Frashërit, libri kur nuk i binte nga dora, dhe ndikurrinte dhe shtrati kuflinte, ishin rrethuar me libra, leximin e linte vetëm përkohësisht, atëherë kur do të mësonte të tjerë. Fjalët e tij ishin leksioni i nivelit të lartë, dhe bizetat e tij kishin thellësinë e një detit të dijes. A ishte një dietar kalibri, dhe për të kishte vënd fjala alim, si përdorej në lindje, dhe fjala savant në perëndim. Shqipne do të thoshëm njeri i dijes, diturak i gjithanshëm, një enciklopedis, një erudit në kuptimin e mirëfill të kësaj fjale, një pus i dijeve dhe shkencave. Fjala dituri për këtë figur të rilindjes son komtare përbën kuptimin e jetës ti, a i mblodhi dijet të rjet me vetë dhe i shpërndau pa kursim. Synimi ti ishte arsimimi popullit. A ishte një iluminist që përsa kohë i rrahu zemra u përpoj të ndryqoj mendje në njerëzve dhe sidomos të brezitri. A ishte dhe mbeti i personaliteti për masave të për të mëdha në rak në perandorie dhe për krejt kompin e vetë. Dimensionet e ti ishin europiane dhe botrore, edhe idet e ti ishpalli në një moment kulmor të jetës vetë, pikrisht në fjalimin e shkurtër që a impajtin qeljen e universitetit par Osman në Stambol. Fjalim kjoj pa njohur të rimësot. Ky moment si rektori universitetit të imperandorie të tërë shënon apogjeun e ti si personalitet. Hasan Tahsini, si kurse gjithë rilindasht e tjerë, me anërsimit donin të zgjonin popujt e perandorisë në përgjithsi, kursa përsa i përket rilindasve shqiptar dëshëronin duke imsuar gjuhën shqipe, të shpejtonin zgjimi kombëtar, ngritjen e ndërgjegjes politike, ndjenjen etnike, lartësimin kulturor dhe aftësimin e tij për jetën shtetërore të pavarur. Rilindasi tan përfshi edhe Hasan Tahsinin, si ndërpren kur për pjekjet e tyre në fushë arsimit, si në rang perandoria ashtu edhe nivel kombëtar. Pas dështimit lidhjes shqiptare të Prizrenit, rilindasit zgjodhën fushë arsimit dhe diturisë, si rrugën që do të siguronte arritjen e pavarësisë kombëtare. Edhe Hasan Tahsini në tërve primtarin e ti u bë një ideolog i popullit vet, një mësues që ndryqoj rrugën drejt emancipimit ti kombëtare, shpirtëror. Me arsimimin e kombit vet, Rilindasi tan me në krye profesor Hasan Tahsinin dhe Frashallin synonin disa qëllime kryesore, të krijonin njerëz të mirë, qytetar të mirë, profesionist të mirë, por edhe adetar të mirë. Ata synonin pavarësimin e kombit shqiptar dhe ndërtimin e i demokracie të re shtetërore, si mjet që do të çonte atë drejt progresit. Në shtator të vitit 1869, Hasan Tahsini u emrua si rektori pari Universitetit Stambolit. A i që në fillim u përpoqi dhe në sajtë një punë të shumanshme e vendosi universitetin mbi themele shkencore. Punët i organizative, ligjëratat që mbajti, veprat që shkroi, bashkëpunëtorët që afrohej në universitet, programet bazë që hartoi për këtë tempull të dijes, si dhe plani temave që do të mbaheshin gjatë pushimeve në konferenca diturie për të dhënë njohuri të reja shkencore perëndimore, janë dëshmia më e qartë e nivelit të tij. Ai ishte një drejtues jashtë, një punëtor i palodhur, një praps i njohurive shkencore, si autor i veprave shkencore, letrare, përkthyese publicist. A i ushqua për vëllimin e madhë botimeve, larmin tematike, thellësinë e njohurive dhe karakterin funksional tyre. Hasan Tahsini është nga ata heronjë të mendimit që ngjetë si dy pika uji me dietarët arabë të mesjetës si dhe me dietarët dhe filozofët iluminist francez të shekullit 18-19. Duke bërë këtë krahasim me dietarët të mëdhenjë të botës arabe, nuk mund mos përmendim cilësimin e Sami Frashërit që e quan Tahsinin ton një Ibn Sina shqiptar. Dhe që të tjera shë Hasan Tahsinin fushën e dituris në gjithë me dy filozof të famshëm dhe figurat kjendrore të kalifatit arab, me Ibn Rushdiu në perëndim dhe Ibn Sina në lindje, sidomos për kjendrimin që umbajt në i veprës të tyre. Kështu vepra e Hasan Tahsinit u denigrua dhe u lanë hares për dekada tëra,
edhe në qofë se diçka lëvizi, kjo i takon jo interesimit shtetëror, por dashamirës veti dhe të veprës që kalon. Një shoj u veprua pas vdekjes i Ibn Sinës dhe Ibn Rushdijut. Ata u shpallën më katarë në djallët e tyre, e aq më tepër pas vdekjes, edhe ajo që pësoj më tepër ishte vepra që lanë. Si pas shkolikit, mësimet filozofike të Rushdijut për kohën ishin shumë të avancuara, ndaj dhe ato fillimisht i dënoi Universiteti i Parisit më 1240, edhe Papa Leon më 1519. Enciklopedie madhe filozofike, logike, fizike, metafizike e Ibn Sinës me titull Esh-Shifa në 18 vëllime me urdhrin e kalifit kohës së doq publikisht në Bagdad pas vdekjes tij më 1160. Pra, qofta Vikena, qofta Verosi, të dy filozofe shkencëtar të shquar kanë pasur pak a shumë fat të njëjtë me dietarin, filozofin e shkencëtarin ton, Hoxha Hasan Tasini. Disa dekada më parë na duke i si ëndër se do të vinte një ditë që nduar tona do të kishim fjalimin e Hasan Tasini në inaugurimin e universitetit parë Perëndorisë Osmane. Por ja që koha bëndë vetën, botimet vënd fundit të bëran Republikën Turke në e bënd të mundur një tjilë. Sami Frashëri pa thënë me Difrashërit për ditë në qeljes Universitetit Stambolit. Hoxha Tasini me pamjen e vetë madhështore që dalonte, doli në tribun për balë një ushtrien zënësish dhe me një gojtarit pashembul deri aso kohë në Stambol, bajti një fjalim të nëzeht me djenit të gjëra, duke përcaktuar këshu boshtin i dhe shkencor dhe ideo politik të asaj qendret madhe kulturore. Në fjalimin e tij ai gurin dukje se shkaku i prapambetjes së theksuar të popujve islamik ishte mungesa e kulturës moderne. Se çfarë ndodhi më 21 shkurt të vitit 1870, pranë mauzoleut të Sultan Mahmutit, u bë përurimi i godinës së re të universitetit, e gjejmë në një nga enciklopeditë fundit turke, Turk Encyclopedisi 1964. Dëgjojeni, u bë një ceremoni madhështore ku morën pjesë mijëra vetë, kryesisht studentë të medreseve të Stambollit, gjithashtu edhe personalitetet më të larta qeveritare, si kryeministri, ministri arsimit, personalitetet ndryshme të kulturës, gazetar, klerik të rangjeve të larta. Në këtë ceremoni u mbajtën disa fjalime. E mori fjalën në fillim ministri arsimit të asaj kohe Safet Pashaj, pastaj foli kryetari komisionit të lartë të arsimit turk Munif Efendiu, edhe rektori universitetit Hoxha Tahsin Efendiu. Këta tre folën në gjuhën turke, në mbitingu majtën fjalime edhe nga pedagogët Gjemaledin Afganiu në gjuhën arabe dhe Aristokli Efendiu frëngjisht. Në i botim të fundit për Universitetin Republikën Turke, jepet edhe fjalimi i Hoxha Tahsinit me këtë titull, Ligjërata e drejtorit Universitetit të përndritshmi Tahsin Efendi. Duke lexuar këtë fjalim apo ligjërat publike, njeriu nuk mund të mos ndjej jehon në mendimit lashtë grek, mendimit mesjet sarabe dhe mendimit iluminist francez, sepse Hasan Tahsini kishte jetuar vetë në Francë. Unë ju referova autorit Laurent Bica, publikimi i tij te drita islame. Janë të shumë studiuesit dhe mendimtarët që vazhdojnë t'i referohen Hasan Tahsinit. Sultani ndjeu rreziku nga populariteti i këtij mendimtari dhe ndëshkoi. Dërsa në Shqipëri, regjimi komunist e shpërfil, ja burgosi një prit dhe stërniprit, e shtrat e këti eruditi prehen në një vartë të braktisur, ndanudhës dhe buzdetit në qytetin e Sarandës. Faleminderit.